Me vendim të presidentës Vjosa Osmani, dita e sot me shpalur ditëzije në Kosovë në nderim të viktimave të tërmetit që goditi Turqin dhe Sirin. Ndërsa, qeveria e Kosovës e ka nisur mbledhjen me një minut heshtje. Kryeministri Albin Kurti tha se mbi bazën e kapaciteteve do t'i ndihmojnë dy vendet. Republika e Kosovës dhe populli saj janë pranë Republikës së Turqisë dhe popullit turk në gatishmërinë më të lartë për mbështetje. Mbi bazën e kapaciteteve tona do të ndihmojmë në tejkalimin e kësaj tragjedie. Kontingjenti Forcës së Sigurisë Kosovës, specialistët tonë në kërkim shpëtim urban, mjekësi emergjente dhe njësitet e K9, tashmë janë në zonat e goditura nga tërmeti në ndihmë të institucioneve të Turqisë dhe popullit turk. Në shenjë solidarizimi dhe nderimi me Republikën e Turqisë, dita e sotme në Kosovë është ditë zije shtetërore. Edhe deputetët e Kuvendit të Kosovës e kanë nisur seancën e sotme me një minut heshtje në nderim të viktimave të tërmetit që goditi Turqinë dhe Sirinë. Këtë seancë ta fillojmë me një minut heshtje për të nderuar viktimat cilat humbën jetën këtë tërmet. Në emër të Kuvendit të Republikës Kosovës, ju shprehim ngushëllime familjeve të cilët i humbën më të dashurit e tyre, u preshin në paqe të gjithë ata që ndruan jetë. Ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill ka paralajmëruar se marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mund të arrijë deri në fund të vitit, ndërkohë sipas tij, asociacioni mund të themelohet deri në verë. Qeveria e Kosovës e ka pranuar se plani franko-gjerman nuk e parashë edhe në aspektin juridik njohin reciproke, ndërsa opozita ka porositur qeverinë që të mos friksohet nga plani franko-gjerman. Zëvendës kryeministri Bislimi ka bërë me dije se Bashkimi Evropian ka dy vërejtje në propozimin 6 pikësh të kryeministrit Kurti për asociacionin. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, tha se SBA-ja mbështet propozimin franko-gjerman për marrëveshje përfundimtare. Duke ju referuar asociacionit të komunave me shumicë serbe, Hill ripërsëriti përpara medjave në Serbi qëndrimin se ai mund të formohet deri në verë, ndërsa propozimi franko-gjerman të miratohet deri në fund të vitit. Unë mendoj se njerëzit duhet të punojnë çdo ditë për të gjetur një zgjidhje. Mendoj se është reale të propozohet që kjo të ndodhë këtë vit. Prandaj mendoj se ky vit është domethënës. Mendoj se propozimi është pozitiv dhe se mund të realizohet. Ndërsa, asociacioni duhet të zbatohet absolutisht. Kryeministri Albin Kurti ka pranuar planin evropian duke e cilësuar si bazë të mirë për vazhdimin e bisedimeve në Bruksel. Ndërkohë zëvendës kryeministri Besnik Bislimi bëri të ditur se plani franko-gjerman nuk e parashë njohjen reciproke, ndërsa për 6 pikat e paraqitura për asociacionin nga kryeministri Kurti, Bislimi tha se Bashkimi Evropian ka vërejtje ndaj 2 pikave. Asociacioni ato dhe pse ka vërejtje mund të apet një zotin Laqa kur është në Prishtinë. Plani franko-gjerman i tregon kornizat bazë, që nënkupton njohen de facto të dy shteteve, ndërkaq se si do jetë sekuencimi i hapave, cilat marrëveshje nuk janë më të rëndësishme, cilat duhet të modifikohen, cilat duhet të zbatohen, si të zbatohen, për këtë pastaj diskutojmë palët në Bruksel. Kryetari i Kuvendit Glauko Njufca nuk e sheh zgjidhjen më të mirë planin franko-gjerman për marrëveshje finale. Sipas tij, nga ky plan Kosova në presin dy rreziqe: mosnjohja reciproke dhe zvarritja e marrëveshjes finale, e cila mund të i hap rrugë kompromiseve. Rrezikon me na u kriju në momentin kur nështa synohet që edhe tjetë njohje legale, po Kosovës i kërkohet edhe diçka tjetër më shumë. Deputeti i PDK-s Gjavit Haliti këshillon përfaqësuesit e pushtetit që të mos kenë frikë nga plani evropian. Populli thot hiq ma frikën ta fali kalin, si pas Konjufcës. A në qoftë se në marveshën ndërkomtare është një nivel ndërmjetësus i tilë qëfar është sot, dhe në qoftë se dokumentet e nënshkruara kanë parasysh të gjitha mundësi të levizjeve ose të mos levizjeve të palve nga kjo marveshje, atër nuk ka nevoj
për frikë. Shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila vlerëson se plani franko-gjerman ka vend për përmirësime. Unë mendoj që është plan në cilin ka hapësirë për përmirësime. Shqetësim ne do e kemi gjithmonë për derisa e kemi këtë Serbi fqinjin ton verior me duke vepruar me këto kriterë dhe me këto parime cilat kanë vepruar në këto dy dekadat e fundit. Edhe deputeti i listës Guxo, Haxhi Avdyli, tha se ka vend për përmirësime në planin franko-gjerman. Asnjëherë marrëveshjet nuk janë ideale për një palë dhe mendoj që kjo marrëveshje ka në thelb njohjen. Pas pranimit të propozimit franko-gjerman nga Kosova dhe Serbia, Bashkimi Evropian ka paralajmëruar se shumë shpejt do të organizohet takimi i nivelit të lartë Kurti Vučić në Bruxelles. Partitë politike në Kosovë janë përplasur për arritjen e një konsensusi në shoqëri për marrëveshjen përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Partitë në opozitë thonë se kryeministri Kurti nuk ka treguar se është interesuar për të arritur një pajtim, përkundër që pavarësia dhe liria e Kosovës ka qenë konsensus kombëtar. Por përfaqësues të partisë në pushtet thonë se qeveria ka qenë plotësisht transparente dhe kanë cilësuar përballjen me Serbinë si një përpjekje të përbashkët shoqërore. Me gjitha fatit për arritjen e marrëveshjes përfundimtare të përcaktuara nga ndërmjetës ndërkombëtar, pak është bërë për të arritur një përbashkim në Kosovë. Dokumenti evropian i paraqitur si propozim për një marrëveshje ndërmjetëse ka marrë miratimin e qeverisë, por opozita në Kosovë ka thënë se i njëjti nuk paraqet një zgjidhje përfundimtare dhe është larg njohjes reciproke. Partitë në opozitë e kanë kritikuar kryeministrin Kurti se nuk ka arritur të bëjë më shumë në bashkimin e gjithë spektrit politik dhe shoqërisë rreth marrëveshjes. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Selmir Qica thotë se kësaj qeverie i ka munguar transparenca rreth marrëveshjes me Serbinë në raport me opozitën dhe shoqërinë civile. Albin Kurti nuk është i vetëdijshëm që liria dhe pavarësia e Kosovës është konsenzus brenda kombëtar dhe ndërkombëtar. Dhe deri tash ai nuk e ka dëshmuar fare që e ka parasysh këtë çështje. Dhe pikrisht zhvillimet e fundit, qëndrimet e ndryshuara rreth marrëveshjes me Serbinë e bëjnë të si argument, si fakt, e bëjnë të ditur, të dëshmuar që ky njeri nuk është interesuar të ketë konsenzus me shoqërinë civile, me partitë politike, me qytetarët e Kosovës. Transparencë ka kërkuar edhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Deputetja partisë Rezorta Krasniqi tha se Kurti duhet të kuptoj se është kryeministri i gjithë qytetarëve të Kosovës dhe jo vetëm i partisë së tij. Mi po si shduket në planin franko-gjerman, si që është thënë, nuk ka marrëveshje përfundimtare. Dhe më thënë është një marrëveshje bazë dhe kryeministri Kurti duhet të dalë para popullit të Kosovës dhe të rëgoj pse kemi ardhë deri këto. Por akuzave të opozitës për mos transparencë dhe bashkëpunim, deputeti lëvizjes vetëvendosja Adnan Rustemi i është përgjigjur duke e quajtur si që tha betejë me Serbinë si betejë përbashkët të të gjithë spektrit politik dhe shoqëror. Naturisht, kryeministri ka qenë i gatshëm edhe për të diskutuar në kuvend, por edhe në takimet me liderët e partive opozitare. Ka pasur disa takime ku i ka informuar drejt për procesin e dialogut, por edhe për potencialitetin për një marrëveshje finale. Njohës të rrethanave politike ndërkohë thonë se qeveria duhet të jetë më transparente me qytetarët, por edhe me opozitën. Arnur Sadiku thotë se duhet që fillimisht të ketë bashkëpunim ndërmjet qeverisë dhe opozitës. Qeveria Kosovës parit të filloj dialogun për brendave të saj, dhe me vonë të dalë dhe më hëndë diskutoj me shoqërinë civile, mediat, dhe gjithë akteret e tjerë dhe më thonë të që njohin, si më thonë, politikën e jashtme në kuptimin e saj që pastaj kjo marrëveshje që da mund të arrihet me Serbinë. Mendoj që mënyra më e mirë do të ishte që kjo platformë të jetë transparente, të jetë, si më thonë, koordinuar dhe e shqyrtuar, ndoshta më së miri për mes medjave në Kosovë. Edhe analisti Artan Muajgjeri thot se sa i përket marrëveshjes me Serbinë, qeveria duhet të ketë një qëndrim të qartë dhe të palëkundur në raport me aleatët. Projektet grandioze, si që është ky marrëveshjes finale me Serbinë, kërkojnë shumë angazhime, shumë harmonizime, edhe shumë kohë, pra shumë investime, sepse duhet që gradualisht të krijohet një pajtueshmëri e shumicës grupeve shoqërore në mënyrë që edhe vendimi final të ketë një legitimitet maksimal.
Kryeministri Kurti provoi gjatë vitit të kaluar të mblidhte në takim udhëheqësit e opozitës për të njohur me planin e propozuar evropian, por pothuaj nuk arriti që të bënte bashkë njëkohësisht të tre drejtuesit të opozitës. Presidenti amerikan Joe Biden mbajti të martën në mbrëmje fjalimin e tij të dytë mbi gjendjen e vendit, por kjo ishte hera e parë që ai foli para një kongresi të ndarë ku partia e tij kontrollon senatin, ndërsa republikanët dhomën e përfaqësuesve. Lidhemi tani me gazetarën e Zërit e Amerikës, Menada Zaimi, për të mësuar më shumë rreth çështjeve që trajtoi zoti Biden në fjalimin e tij. Përshëndetje Menada. Përshëndetje Leonora. Ku u përqendrua presidenti dhe si e pritën republikanët fjalimin e tij? Leonora, ishte një fjalim me tonë optimisme për të ardhmen, me mesazhe bashkimi. Presidenti foli për bashkëpunim me republikanët, por dhe i sfidoi atë për çështjet si taksat ndaj korporatave dhe mbrojtjen e programeve të pensioneve. Ai paraqiti vizionin e tij për të rikthyer shpirtin e vendit, sikur se tha, rimëkëmbur klasën e mesme, shtyllën kurrizore të Shteteve të Bashkuara. Ai tha se plani i tij ekonomik është investimi në vende dhe në njerëz që janë të harruar. Presidenti foli mbi forcën e demokracisë amerikane, kujtoi këtu sulmin ndaj Kapitolit në vitin 2021, në janar të vitit 2021, kërcënimin më të madh ndaj demokracisë që nga lufta civile, por theksoi se megjithatë demokracia mbetet e palëkundur dhe pathyer. Presidenti Biden foli dhe mbi rolin udhëheqës të Shteteve të Bashkuara në koalicionin perëndimor që po qëndron krah Ukrainës. Ai tha se perëndimi do të vazhdojë të qëndrojë për krah popullit Ukrainas për sa kohë të jetë e nevojshme. Kina ishte një temë kryesore në çështjet ndërkombëtare që preku gjatë fjalimit të tij presidenti Biden. Ai tha se Shtetet e Bashkuara duan konkurrencë, por jo konflikt me Pekinin. Megjithatë, duke u referuar incidentit me balonën spione kineze, ai tha se nëse Kina kërcënon sovranitetin e vendit, Shtetet e Bashkuara do të veprojnë për të mbrojtur vendin, sikurse tha ai, dhe një gjë që e bën. Fjalimi për 73 minuta u prit me entuziazëm nga demokratët, por ashtu siç pritej jo nga republikanët që me reagimin e tyre përforcuan iden e dasive politike në vend. Guvernatori Arkansas, Sarah Huckabee Sanders, e cila ishte dhe sekretare shtypi për ish presidentin Donald Trump, tha se administrata e presidentit Biden duket më interesuar për fantazitë e ideologjisë liberale, se sa për realitetin e vështirë që si pasaj po përballen Amerikanët çdo ditë. Menada, është paralajmëruar se me gjas pas këti fjalimi, presidenti Biden do të zyrtarizoj edhe vendimin për të rikandiduar për një mandat të dytë. Dhe në fakt, pjesa më e madhe e fjalimit të tij u përqendrua tek çështjet e brendshme, ishte një shenjë Leonora e përgatitjes së terrenit për shpallin e kandidaturës për një mandat të dytë presidencial. Fjalimi për gjendjen e vendit i dha atij një platformë për ta bërë këtë gjë, pra për të ecur në këtë drejtim. Por me gjithë përqendrimin e presidentit tek arritjet e administratës së tij, një sondazh i ri i gazetës Washington Post dhe televizionit ABC News ka arritur në përfundimin se 62% e amerikanëve mendojnë se ai nuk ka arritur shumë ose pothuajse asgjë në dy vitet e para të mandatit të tij. Por sipas një sondazhi tjetër pot fundit të Associated Press North dhe qendrës North Center for Public Affairs Research, shumica e demokratëve mendojnë se një mandat është i mjaftueshëm për presidentin Joe Biden dhe kjo pavarësisht këmbëngulljes së tij për të rikandiduar në 2024. Vetëm 37% e amerikanëve thonë se duan që zoti Biden kërkojë një mandat të dytë, dhe kjo është shumë pak, krahasuar me 52% që llogaritej mbështetja në javët përpara zgjedhjeve afatmesme të vitit kaluar, kujtojmë ato ishin në nëntor të vitit që lan pas. Edhe pse zoti Biden ka trumbetuar fitoret e tij legjislative, aftësinë për qeverisur, sondazhi sugjeron se relativisht pak të rritur amerikani japin atij nota të larta për secilën prej tyre. Të anketuarit shohin për shembull çështjen e moshës, një barr për të. Ai është 80 vjeç, në 2024 në presidenti Biden do të jetë 82, dhe po kështu janë përqendruar në elemente të tillë si kolla, që shoqëron her pas here në përfjalime, mënyra se si ecën, gafat në përfjalime, duke shtuar se e konsiderojnë më mirë që të jetë një i ri në këtë detyrë, duke patur parasysh se ai do të qëndroj në punën më stresuese në botë, si që është ajo e detyrës të presidentit Amerikan, ndaj ata preferojnë, pra Amerikanët preferojnë një person më të ri në këtë detyrë. Nuk dihet nëse fjalimi i presidentit Biden do të ndikoj tek Amerikanët, do të pritet të ketë një ndryshim pas kësaj, dhe nuk dihet saktësisht Leonora se kur presidenti Biden do të njoftoj se ai do të rikandidoj për një mandat të dytë. Dhe kjo sigurisht me nada mbetë të shiet gjatë ditve në avijem, unë falendroj shumë për paracitje në programin tonë.
Pra ishte drejt për drejt nga Washingtoni, gazetarja e Zërit të Amerikës Menada Zaimi. I kthehemi informacioneve në vend. Komisioni i qeveritar për personat e pagjetur ka fajsuar Serbinë për refuzim të një deklarate të përbashkët për personat e pagjetur dhe për politizim të kësaj çështjeje. Komisioni kërkoi nga Bashkësia Ndërkombëtare që t'i bëjë trysni Serbisë dhe ta kushtëzojë arritjen e një marrëveshje përfundimtare në dialog me zbardhjen e fatit të personave të pagjetur. Të paktën 24 lokacione janë gërmuar gjatë vitit të kaluar, në të cilat janë gjetur mbetjet e 17 personave. Familjarët e të pagjeturve kanë fajsuar edhe qeverin Kurti për mos angazhim. Prej vitesh ka kërkuar zbardhjen e fatit të bashkëshortit të saj dhe të personave të tjerë të pagjetur. Gjyle Haziri, njëherësh edhe koordinatore e shoqatës Zëri Prindërve në Mitrovic, flet e zhgënjur për mos zgjidhjen e çështjes së të pagjeturve që prej përfundimit të luftës. Shumë përshkon zhak kjo punë, shumë përshkon kërkush qaq fort, nuk përjep rëndësi, ma shumë përjepin rëndësi doseneve tjera, nuk përmuje, kuptujem të njerës që e në të doshtë. Zhgënimi familjarëve të personave të zhdukur çdo vit është rritur, me pothuajse secilin qeveri të Kosovës. Njëtë ndodh edhe sot. Kryetari i Qendrës Burimore për personat e zhdukur Bajram Çerkini, megjithse ka folur për zhgënimin e tij edhe me qeverinë aktuale Kurti, për mos zbardhjen e fatit të pagjeturve, ka thënë se Serbia asnjëherë nuk do të jetë e gatshme për të hapur dosjet dhe ka kërkuar trysni ndërkombëtare. Unë besoj se shumë gjenerata Serbia nuk të rgonë kuj kalon. Nuk ka shansë në tarmen me metë, me thonë, nuk përna i shpollë, nuk përna i hapë dësijet Serbia. Që ato duhet qeveria mishly, pe i kreje se nuk t'i hapë, edhe në t'i hapë që ato qajnë në interesin e tina. Pohimeve të Çerkinit bëhet se i janë bashkuar edhe institucionet qeveritare. Andin Hoti nga Komisioni Qendror për Personat e Pagjetur që ka zhvilluar një numër takimesh me palën serbe në Bruksel, thotë se Serbia e ka bllokuar një deklaratë të përbashkët për personat e pagjetur të parapartë të harmonizohej në fillim vit. Serbia ende po vazhdon të politizojë çështjen e personave të zhdukur dhe në asnjë mënyrë nuk po lanë të trajtuar si çështje humane. Fatkesisht, kemi hasë në problemet shumë ta. Të pak të 24 lokacione në të gjithë teritorin e Kosovës janë gërmuar gjatë vitit 2022, nga të cilat janë zhvarosur eshtrat e të pak të 17 personave. Një lokacion në një fshat të Sjenicës në Serbi, thot kushtrim gara nga Komisioni Qeveritar për të pagjeturit, po tretohet si i papërfunduar, ndërkohë që edhe një numër tjetër i lokacioneve po hulumtohen me qëllim të nisjes gërmimeve. Këtë proces pashmang shumë duhet vazhdoj personi me mandin përshqisë dëndare në raportës dhe ndaj palës sërbet, për të qenë më bashkëpunues këtë proces dhe më bashkëpunues para gjithash në kupton që të vënë dispozicion të procesi arkivat ose informatat nga arkivat e tyre dhe eventualisht mundësia për të arritur një marrëveshje mbi bazën e cila pasaj Serbia do të obligohet të jetë më bashkëpunues këtë proces. Edhe të pak të 1600 persona vazhdojnë të konsiderohen të pagjetur që prej përfundimit të luftës në Kosovë dhe përpjekjet për të zbardhur fatin e tyre kanë vazhduar prej më shumë se 2 dekadash. Ndërsa është mbyllur afati për aplikimin për njohjen e statusit të grave e burrave të dhunuar gjatë luftës. Komisioni Qeveritar do të shqyrtoj vetëm aplikimet që janë deponuar deri më datën 5 shkurt. Që nga fillimi i procesit, Komisioni ka pranuar gjithsejt 1935 aplikacione. Drejtoresha e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës Feride Rashiti bëri të ditur se është iniciuar plotësimi i ligjit për zgjatjen e afatit për aplikim dhe ka filluar diskutimi publik. Ajo njofton se ka ndorzuar rekomandimet e tyre me kërkesën që afati për aplikim të mos kufizohet në 2 vitet e ardhshme me që krimet e luftës nuk parashkruhen. Si pasaj, tashmë ky proces është në vakum ligjor dhe të mbijetuarit nuk mund të aplikojnë. Veç sot e kemi farë vakum ligjor, pra të mbijetuarit e dhunës seksuale nuk mund të aplikojnë, pasi mandati komisionit nuk është jashtë ligjor prej periudës 5 shkurt. Dhe aktualisht jemi duke i deponuar ne si organizatë, po dhe organizatë të tjera, kërkesat tona në raport me mundësin që është bërë, në më dhënë me hapjen e ligjit për vlerat e luftës, në raport me mandatin e komisionit.
është pak shqetësuese fakti se mënyrën kur është hapë si ligj është thënë që ky ligj mund të ky mandat mund të shtyhet deri në vitin 2025, çka për nive paraqet shqetësim në vetvete për faktin që afati për aplikim për të mbijetuarit e dhunës seksuale të luftës për juniorët të drejtat dhe beneficion që jam garanton ligji nuk duhet të afatizohet. Rushiti shton se afati për aplikim nuk duhet të ketë afat të caktuar, me që limiton gratë e burrat e dhunuar seksualisht. Deri me datë 8 shkurt, është i hapur mundësia për me deponu edhe arsyetim, edhe faktet të tjera pse duhet jetë më gjatë, edhe këtë drejtim mendoj që organizatia qeveritare tashmë veç i kanë deponu kërkesat e veta. Ne fillimisht jemi mundu me arsyetu pse duhet jetë i palimituar për faktin që natyra e krimit të dhunës seksual të luftës dallon nga natyra e krimeve të tjera. Përmbyllja e afatit për aplikim, siç thot Rashiti, është dekurajues për vetë viktimat e dhunës seksuale. Fakti që tash e kemi këtë vakum ligjor, pa dyshim që kjo është një hapërrapa dhe kjo mund t'i demotivoj shumë nga familjarët për t'i qasë nësionit. Frika ekziston që kjo mund të gjatë dhe në 4 apo 6 muaj, si çdo legislacion i mund shumë që kur të revidohet e pasaj diskutimin dhe për grupe parlamentare e kështu me ratë. Aprovimi i statusit të viktimës së dhunës seksuale u jep të drejtë viktimave që të marrin pagesë mujore prej 230 euro në muaj. Projekt ligji për plotësimin e ligjit në fuqi përcakton afatin e aplikimit edhe për 2 vjet tjera, deri në maj të vitit 2025. I njëjti është lansuar edhe në platformën online për konsultime me publikun. Ligji për mbrojtjen e fëmijëve nuk është zbatuar pavarësisht se një numër aktesh ligjore janë aprovuar. Kështu ka deklaruar avokati i popullit Naim Çalaj në kuadër të një diskutimi mbi procesin e zbatimit të ligjit për mbrojtjen e fëmijës, duke ngritur shqetësimin për mos realizimin e të drejtave të tyre në arsim, sigurisë në shkolla dhe mbrojtjen sociale e shëndetësore. Avokati i popullit Naim Çelaj tha se në Kosovë nuk kanë dëshkueshmëri për mos zbatim të ligjit për mbrojtjen e fëmijëve dhe nënvizoi se mbi bazën e ankesave janë identifikuar fushat ku më së shumti preken të drejtat e tyre. Çështjet, të cilat janë më të ndihshme, që i kemi identifikuar gjatë vitit 2022 dhe për të cilat ne kemi dalë me qëndrim, janë e drejta fëmijëve në arsim, e drejta fëmijëve në procedurë pranë gjykatës, dhuna dhe gjendja sigurisë në shkolla, fëmijët me aftësi të kufizuar, mbrojtja sociale dhe shëndetësore e fëmijëve. Ndërkohë, kryetaria e Komisionit për të Drejtat e Njeriut, Duda Balje, tha se janë duke punuar për ligjin e ri dhe për zbatueshmërinë e legjislacionit, por në të njëjtën kohë ka përmendur edhe pengesat me të cilat po përballen. Na ligjërisht kemi provuar me gjetë rrugën, është një problem praktik. Do më thonë, na mundemi, unë kam shku me bisedu me disa ambasada, për shembol, edhe ambasada janë gati për me ndihmu financiarisht disa, do më thonë, profesionalista cili munden me ndihmu me punu me fëmit me autizm, për shembol, në përshkolla normale. Por, na nuk kemi gjetë mundësia qësh ata me bu pagesa, sepse ata duhet me pas licenca, masa nëse ata nuk janë licencuar, familje janë pak sensitive. Drejtoresha e koalicionit të OJQ-ve për mbrojtjen e fëmijëve Donjeta Kelmendi tha se niveli komunal ka nevojë për vetëdijesim dhe rritje të stafit profesional. Kjo ka qenë domethënë edhe iniciativa e cilën e kemi marrë bashkë me zyrën për qeverisje të mirë dhe bashkë edhe me mbështetjen faktikisht të zyrës së UNICEF për të realizuar këto punëtori informuese. Pjesëmarrja ka qenë jashtëzakonisht e madhe, ne domethënë kemi shënjestruar mbi 400 profesionistë dhe kjo ka kaluar edhe pritshmëri dhe ka qenë edhe një sinjal që niveli komunal dhe institucionet nga niveli komunal vërtet kanë nevojë për një sensibilizim por edhe për ngritje të kapaciteteve. Ndërkaq, drejtori i zyrës për qeverisje të mirë, Habit Hajredini, tha se prej hyrjes në fuqi të ligjit për fëmijët, kanë qenë të fokusuar në implementimin e tij, teksa ka theksuar nevojën e vetëdijesimit në këtë drejtim. Jemi mobilizuar si institucione me shoqërinë civile, kemi lansuar për të parë fushatën nacionale në Kosovë dhe kemi përgatitur një plan kombëtar, po e quajmë të Kosovës, se si duhet punojmë në vetëdijesimin e qytetarëve dhe të institucioneve për zbatim të ligjit. Doganat e Kosovës thonë se eksporti në vitin 2022 ka shënuar rritjen më të madhe në mbi 850 milion euro, por njëkohësisht ka njoftuar se importi ka rritur në mbi 5 miliard euro.
Afarist thonë se qeveria nuk ka arritur të ndimojnë promovimin e prodhimit vendor, ndërko Ministria e Punëve të Jashme për 3 ditë me radhë nuk ka pasur mundësi që të hartojë një përgjigje mbi aktivitetet e saj në kuadër të diplomacisë ekonomike. Zyrtar të doganave të Kosovës thonë se rritja prej 20% e eksportit gjatë vitit 2022 në krahasim me vitet paraprake ka rritur edhe cilësin e eksportit. Zëdhënësi i doganave Adriatic Stavileci tha për radiotelevizionin 21 se pjesa më e madhe eksportit është bërë në SBA dhe në vendet e BE-s. Viti 2022 ka qenë një vit me të vërtet mjafti mirë në aspektin e eksporteve. Mund të themi nisi në përgjësi, eksporti në krasim me këto 2 vite është rritë me 22%. Ne kemi prit rrës 850 milion që të kemi malat e eksportuar, por realisht ka ndohë që të jenë 869 milion euro produkte të eksportuar drejt vendeve të ndryshme të BE-s si dhe SBA-ve. Importi gjithashtu ka pas një rritje, rrëth 5 miliard për shkak të rritjes e të vlerave. Duhet ceket që Kosova eksportuar në shumë vende të botës, por mund të themi që eksporti Kosovës dhe me kalimin e viteve ka fillu të shëndrot në eksport kualitativ, që mendohet me eksport kualitativ pra produkte të gatshme të cilat shkojnë direkt në tregjet e huaja. Mund të themi jo të shkojnë produkte të cilat kërkojnë përpunim të sërishëm në ato vende, po shkojnë si lande parë, po shkojnë produkte të gatshme të cilat përfundojnë drejt të konsumatorët. Ne kemi pas eksporte mjaft drejt SBA-ve, gjithashtu kemi pas edhe eksporte mjaft drejt vendeve të BE-s, normalisht edhe vendet e rajonit nuk mund të anashkalohen, që përfshin Shqiprinë, Maqedoninë. Por, pavarësisht shifrave të ofruara nga doganat e Kosovës, prodhuesit vendor thonë se pak është bërë nga institucionet në promovimin e prodhimeve nga Kosova në tregun botror. Ministria Jashtme, që ka proklamuar një fushat të diplomacisë ekonomike, nuk ka gjetur kohë prej 3 ditësh që të japë një përgjigje në pyetjet mbi aktivitetet e kësaj diplomacie. Po të kemi edhe politika dhe matë mira, ndoshta dhe një proklamim matë modhe nga qeveria, dhe të kemi një diskutim më të parafort mes prodhuesve dhe qeverisë ku do të ishin diskutuar disa tema, për shembull për hapjen e zonave ekonomike ku prodhuesit do të kishin mundësi që të kenë mundësi për investime të reja dhe kështu me radhë, apo të rreqe ndonjë investitori kapital ku do të ndikonte apo do të kemi një ndikim me një impakt më të madh në industritë edhe tjera të prodhuese. Afaristi Ramiz Kelmendi, ai ka marrë shembull angazhimin e Kroacisë në promovimin e prodhimeve të saj në tregun e Kosovës përmes zyrtarëve më të lartë shtetror. Kosova ka nevojë me nxjerr produkte dhe më ndihmu prodhuesve që mbi shit prodhimet të vendit dhe mi përdorë e fuqin institucionale, politike, të liderën institucional në caktimin e takimeve B2B si që bërtë, si që bërë institucionit që verisme. Rritja e eksportit në vendet e BE-s dhe SBA-s është reflektuar edhe me rritjen e eksportit me vendet e rajonit. Agjencia e Statistikave thot se Kosova ka shënuar një rritje të eksportit kryesisht në Maqedoninë e Veriut dhe në Shqipëri, por edhe në Serbi dhe në Malë të Zi. Këto e përfundojmë këtë edicion lajmësh. Për informacionet të tjera, klikoni në portalin tonë rrëtëvë 21.tv. Mirëmbeqë.